Gil Brasa do Vastida Bim. Prelágio Prado Sidunu. Gil, as rule as judo. Ledu, Loki do Bar, Labum et Dom. Los Sion judo si. Sibibur, Orduan. Jutsu Jibram. Third frame of Musar. Ensuite. Jutsu Sibim. Un son à plein. Cabre LSP is Mopter. To show Shadow Joe, Le Play Libre Noob Dream. Thank you.
Aukiram. Orlavim. Breje tërësh gjydu au e prasë. Gjysh jam sërë sadu. Tërësh shes shes iriu. Isë më të rëmë, pra vjen e blëmaki, pra vitur e gransitu. Më dur la që këtu, orë i... Ibru, të fretë bravi, bravo që të lasë sidu. Gjë të fretë ju, Ibru, qëri, lësë ju, lërë të se ishë.
Shre Ibu, Ajahn Juan, Duj Dreyu, Bisaj Etu. Lo pregalo, Lariel Kranz, Bi Orpras Anlu. Duj Shre Ibu, Es Ibran Gushavin Bitureu. Just press your sister. People call, just who pray pray. Even if you do fast pray, just your mind. You do what you dress, may one, if it.